E kurudha që do të lidhë Shqipërinë me Kosovën pritet të kaloj pjesërisht në gjurmën ku do të ndërtohet e kurudha Vorhani Hoti. Varianti i paralajmëruar një ditë më parë nga kryeministri Edi Rama e që është mbështetur nga ministri i Kosovës Liburn Aliu, parashikon që e kurudha të kaloj nga Durrësi në Shkodër për të vijuar në Gjakovë më pas në Prishtinë. Nëse vihet në zbatim ky projekt me itinerar nga Shkodra, e kurudha Durrës-Prishtinë do të jetë pjesërisht e ndërtuar. Do të bëhet vetëm pjesa Durrës-Vorë, ndërsa linja nga Vora deri në Shkodër do të jetë e ndërtuar si pjesë e hekurudhës Vorhani Hotit, e cila kalon për në Maltëzi, dhe mbetet më pas për të ndërtuar vetëm linja nga Shkodra drejt Gjakovës për të përfunduar në Prishtinë. Një zgjidhje e tillë mund të ulte kostot për ndërtimin e gjithë projektit, i cili nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë është thënë se ndërtimi i hekurudhës do të kushtonte 700 milion euro. Për këtë projekt aktualisht është shpallur fituesi i tenderit që do të bëjë studimin e fizibilitetit dhe projekti DEN për lidhjen e hekurudhore Durrës-Prishtinë. Kompani që janë shpallur fituese kanë afat deri në fund të këtij viti për të bërë studimin dhe për të ndërtuar projekti DEN e hekurudhës, ku një nga pikat është edhe identifikimi i gjurmës ku do të kalojë ajo. Në buxhetin e vitit 2024 janë vënë në dispozicion të projektit të fizibilitetit për këtë hekurudhë 50 milion lekë. Ndërkohë hekurudha Vorhani i Hotit po ndërtohet me financim nga institucione ndërkombëtare si BERG, Banka Europiane e Investimeve apo WBIF-i dhe kalon në 7 bashki: Vorë, Kruj, Kurbin, Lezhë, Vaudejës, Shkodër dhe Malsi e Madhe.